Значит, две камни та респект мне шунавнен, тай ди камнен, ту мен сенра мен сара на таласия, радио романа вазос ке шулефта тав 3 мегагерция, тай сту мен шайпе ди кена мен готаро фейсбук, радио романа авазо. Амена диве гади кере ек емисияно куадре проектес коа пико ингела котаре Америка ке амбасада, ете ма медиенги роля, коте ми сафири ано студио сима ек журналисти, ани газета коха дитори, коа си то професионалисти, сар журналисти, о Райо Фисник Минзи. Përshëndetje zotri Fisnik, mirë se keni ardhur në Radio Romana Vazo. Përshëndetje, mirë se ju gjej, gjithmonë kënaqësi me qenë në juve, edhe pse kërkoj falje prej të gjuzve të radios suaj që nuk mundem me ju përgjigj në gjuhën rome. Ska dhe dhe ne për respektin edhe që kemi të juve edhe po ashtu që t'i trajtojmë temat me profesionist e preferojmë që të flasim në gjuhën rome, pastaj me një rezime apo me shkrime ne mundohemi që t'ja servojmë komunitetit ton në gjuhën rome këto informacione që dalin prej emisioneve tona. Tema e sotit me cilin, të cilin do t'a trajtojmë është roli i medias, për këtë edhe ju kemi ftuar juve si një profesionist, si një gazetar i shquar që më vite keni kontribuar të them ose për portretizimin e gazetarëve të mirë në komunë e përsenjës edhe më gjërë. Pyetje e parë dhe për të shpalosim edhe më shumë këtë qështjën e medjave ose terminologjin ose termin si media dëgjuesve dhe shikuesve tanë është pyetja është cili është roli i medjas? Po, fatë mirë, medjat po edhe format tjera të teknologjisë komunikimit kanë një ndikim të madhë në ndihmën për të formësuar opinionin publik, mediat si gazetat, televizionet apo edhe radiot janë gjitha burime të rëndësishme të informacionit bazë për njerëzit dhe e gjithë kjo mund të ndihmoj që të, dhe me thamë, post informimit edhe me kriju një mirë kuptim nëse natyrisht informatat në ato mediume paraqiten në mënyrë të drejtë, barabartë edhe jo nxitëse. Natyrisht se mediat janë një mekanizëm i rëndësishëm i përgjegjësisë ku ngriten çështje të ndryshme, si për shembull korrupsioni, që përndryshe kur nuk do të debatohej apo adresohej publikisht. Prandaj media ka një rol të rëndësishëm në stimulimin e qeverive për të ndërmarrë veprime edhe mbi politikat sociale, në mënyrë që ata me pas një mirëqenje më të mirë. Mediat gjithashtu mund të bëhen edhe instrument për shpërndarjen e mesazheve po edhe vlerave të rreme që nuk nxisin respekt mes apo dialog mes komuniteteve dhe këto mesazhe negative mund të krijojnë përçarjet e komunitetet dhe mund të ndihmojnë në përjetësimin e stereotipave apo edhe mund të nxisin dhunë. Prandaj është me rëndësi të kuptohet roli i mediave që është mjaft i rëndësishëm për shoqërinë, sidomos për shoqëritë demokratike, në mënyrë që i gjithë sistemit funksionoj në mënyrën e duhur. Pra, shoqërit demokratike nuk mund të funksionojnë pa ekzistimin e medjave të lira. Po, e që këtë këtu medjat e liras, shumicën e rasteve, dhe me thonë, më herët, ose edhe në shtetet tjera, medjat publike që janë ata menaxhohen ose edhe mbikëqyren nga qeveria. Do të thonë sa është e rëndësishme që media si media të jetë e lirë, do të thonë të jetë e lirë në veprimet dhe në punën në profesionin e vet. Po informimi i drejtë dhe korrekt arrihet vetëm sa e të mediave të lira. Liria e medjave natyrisht se është njëra prej shtyllave kryesore për funksionimin e një shoqërie demokratike që shtam, edhe me të drejtë edhe mediat konsiderohen si pushteti apo fuqia e katërt, pas pushtetit legjislativ, ekzekutiv dhe gjyqësorit. Po mediat e lira janë nevojshme në mënyrë që me imbajt përgjegjës vendimarsit,
për gjitha vendimet edhe politikat që i hartojnë edhe zbatojnë, edhe me u kujdes që qatojnë, që ato zbatojnë në atë mënyrë që prej tyne me përfitu e gjithë shoqëria në mënyrë të drejtë edhe korekte. Faleminderit shumë. Mediat e reja, tash e dim që më herët ka pasur ndoshta më pak media ose burime të informacionit, por së fundmi është bërë edhe kjo një trend i punës të themi, ose janë formuar atë shumë mediume të ndryshme, qofshin portale, qofshin televizione, apo qofshin edhe radio valë të reja, a shërben për të formosuar vështrimet drejt për drejt? Po, përgjithsi, inkuadrimi i internetit ka ndryshuar rëndësisht mënyrën në cilën njerëzit komunikojnë me njëni tjetrin, po mënyrën që shlidhen me njëni tjetrin, po natyrisht se edhe mediat nuk mund të qëndrojnë, nuk kanë qëndruar inferiore në këtë aspekt, nga se u dosht me u reformu edhe gradualisht me kalu në sferën online. Po kjo me vete ka sjell edhe sfidat shumëta, cilët kanë bo që edhe mediat në e caktuar apo po flas që në garën për me raportu ma shpejt, shpesher nështa i kanë bo kurban, kështu të thom, cilësin e raportimit, profesionalizmin, vetëm me qëllimin që të raportohet shpejt. Po, do me thonë, aktualisht kemi këtë sfit që mediat e reja e sfidojnë raportimin e mediave konservatore, ta thëmë, ku vërtetësia është elementi i parë, ku aplikohen kodi i gazetarisë dhe standardet profesionale, me mediat online e tërë kjo, thash, po sfidohet. Prandaj ka rëndësi, prandaj duhet t'i kushtohet rëndësi çështjes që standardet profesionale, kodi i gazetarisë të zbatohet në çdo segment të raportimit, në çdo kohë të raportimit, në mënyrë që ai informacion që transmetohet nga mediat te publiku tjetë i sakt, i drejt, i paanshëm, po edhe profesional. Në mënyrë që mos informatat e paverifikume mos me u plasu te publiku. E përmendet këtu ndoshta edhe çështjen se kush më shpejt do ta lansoj informacionin. Po nga ana tjetër është edhe një fenomen tjetër, se kush do merr më shumë klikime, dhe për këtë shkak ndoshta i shtrëmbrojnë titujt ose i bëjnë të më të tërhek, përmes titullit mundohen të tërhekin sa më shumë lexuesit apo ata ndjekës të tyre besnik që janë, po nga ana tjetër i shkelin kodet e etikës së gazetarisë. Po kjo është një sfidë që duhet me u adresu brenda për brenda mediumit, për brenda komunitetit gazetarisë, në mënyrë që ato standarde që janë ndërtuar, edhe kodi që është ndërtuar me vitet tona, me dekadat tona, me gjithë zbatim edhe në mediat online, në mënyrë që raportimi me qenë korekt i sakt dhe në kohën e duhur. Mediat a mund të kenë roli inovative në parandalimin e konflikteve, shtypje radhës? Po, natyrisht se mund të kenë, ka shembuj të shumë në histori kur mediat kanë ofruar platformën që komunitetet e ndryshme me i paraqit pikpamjet e tyne, edhe në këtë mënyrë me gjetë një piktakim në mënyrë që me pas ma shumë mirë kuptim edhe ma pak konflikte. Po, natyrisht se sot në media shohim që mbulohen vatrat të ndryshme të krizës, edhe ajo e përshtypjen se, do me thonë, mediat janë të interesume për lajme të këqia, ta them ashtu, po
ndonë se kryohet ajo përshtypje, në anën tjetër duhet kuptuar se kjo është roli i medjave që duhet me paraqit se cilën informat, se cilën ngjarje, qoftë i pëlqeu ajo dikujt apo jo. Sa ka nevoj komuniteti, ma se e përmendet edhe më herët për komunitetin. Një komunitet sa ka nevoj që të informuat në gjuhën e ti amtare. Për arsye se edhe në Kosovë dje që jetoj një sër komunitet, është një numër i madh i komuniteteve dhe fliten shumë gjuhë. Andaj edhe ndoshta komunitetet nuk i din gjuhën e njëri tjetër për arsye se ata e kanë një gjuhë amtare ndryshe, edhe pse janë të detyruar sipas me që ta mësojnë edhe shqipen sepse është gjuha zyrtare e Republikës së Kosovës, por gjithsesi ata ndonjëherë nuk marrin vesh apo nuk e flasin mirë gjuhën shqipe apo gjuhë të tjera. Legjislacioni i Kosovës në përgjithësi e përshkruan Kosovën si shtet shumë etnik, ku një rëndësi e veçantë i jepet respektimit të drejtave të komuniteteve. Këtë kuadër hyn edhe të drejtat gjuhësore, po hyn edhe një varkë të drejtash tjera. Duke e marë parasysh këtë, natyrisht se roli i medjave në gjuhët e komuniteteve është mjaft i rëndësishëm në mënyrë që me informu komunitetin, në mënyrë që me imbajt ata afër rrjedhave që ndodhin në vendin tonë, po edhe në anën tjetër duke qenë se edhe ata i kanë përfaqësuesit e vetë në institucionet publike, edhe ata me imbajt përgjegjës për vendimarjen edhe me kërku llogari për gjitha politikat që hartohen edhe zbatohen në emër të komuniteteve. Prandaj fuqizimi i medjave në gjuhët e komuniteteve është tejet i rëndësishëm për funksionimin demokratik të Kosovës. Kuadro, dinim se më herët kanë krijuar kuadro përmes kësaj radioje të them, apo është krijuar një kuadro i cili transmeton program ose përgatit në redaksin Rome të RTK-s radio televizionit publik të Kosovës. Por, po shihet që ka nevoj për arsye sepse tash edhe media është digitalizuar, andaj edhe përdorjusit të platformave janë bërë shumë një numër i madh kemi që përdorin, edhe andaj ndoshta duhet që të kemi edhe një gazetar të rinë, më shumë numri të rritë që ta mbulojmë të gjitha informacionet, të gjitha fushat e informacioneve, duke ditur që informacionet dallojnë fushat e tyre, politika është vetë, shëndetësia është vetë, normalisht, për këtë është fjala. Po, natyrisht që krijimi kuadrove profesionale është sfidë jo vetëm në gazetari, po në të gjitha fushat, në gjitha sektorët në Kosovë, edhe jo vetëm mediat e komuniteteve apo komunitetet, po edhe do më thonë komuniteti shumic përballet me këto sfida. Një formulë se si mund t'i tejkalojmë këto probleme nuk ka, po ajo ku e shoh une një dritë shprese është arsimi edhe ngritja e nivelit arsimor për shkak të komunitetit rom, edhe ku në dy dekadat e fundit ka pas përparime të dukshme në këtë drejtim, edhe po besoj që me ngritjen e nivelit arsimor, me rritjen e numrit studentëve të komunitetit rom, jo vetëm në universitetet në Kosovë, po që studiojnë edhe jashtë Kosovës, po besoj që do të arrihet qëmtardmen të ketë një nivel më të lartë profesionistëve, të gazetarëve në mediat e komuniteteve, në mënyrë që të raportojnë në mënyrë drejt, sakt, korekte, në mënyrë profesionale për gjitha ato ndodhit, po edhe për sektorët veç e veç që i përmendet ju më herët. A mendoni se edhe Universiteti Publik i Prizrenit duhet të hapë drejtimin për gazetarje? Dhe këtu është një pyetje që shumica e studentëve tanë do shta kanë
preferencë ose ambicie të bën gazetar, po ndonjëherë mundësit janë cilët nuk i kanë mundësi që të shkojnë edhe të shkollohen në Prishtinë, sa i përket ndjekjes studimet e gazetarisë. A duhet ndoshta edhe këtu të kemi një degë të gazetarisë ku të rinjë do të mund të zgjidhen atë degë dhe të vazhdojnë studimet në gazetari? Për këtë çështje unë nuk kam ndonjë analizë të veçantë, natyrisht se duke qenë se Prizreni është një farë qendre e komuniteteve jo shumic në Kosovë, ndoshta është e udhës që të ketë ide në këtë drejtim, po unë po besoj që para se të hapet ose para se të shkohet me këtë ide, është mirë me pas një analizë të plot, me pas se cilat janë nevojat, cilat mund të jenë rezultatet e mundshme, dhe tek atëherë të ndërmerren hapat. Natyrisht unë jam pro, do më thonë, kësaj nisme, kësaj ideje, mirë po, ajo qka e kemi pa, deri tani është se kemi pas inflacion të institucioneve arsimore, po jo do mos dëshmërisht është për cilë edhe me rritjen e dijes. Prandaj, po jam i kujdesshëm këtë drejtim ose në këtë përgjigje, në njërë që nëse vjen deri te diçka e tillë, të bëhet diçka vërtet e mirë, prej cilës mund të ketë dobi e tërë shoqëria. E përmendet më herët edhe analizat. Edhe ne si medium të themi ose si radio, gjatë implementimit të projekteve tona, duke u munduar që të zbulojmë, të bëjmë analizë ose të hulumtojmë edhe problematikat e komunitetit rom, gjithnjë duke u munduar të i përmirësojmë politika sociale në favor të tyre, duke u munduar ose duke ngritur çështjen ose diskutimin për të zbatuar plani aksional i veprimit për komunitetet, për integrimin e komuniteteve, qofsht lokal apo edhe qendror. Kemi dalur me disa analiza, por edhe pse i kemi adresuar në të them drejtori relevante apo në komunën e Prizrenit të them, ata asnjëherë nuk na kanë kthyer një përgjigje se do të zbatojnë ato rekomandimet ose ato analizat e dalë nga puna jonë. Çfarë mendoni se duhet të bëjmë, në çfarë metode të arrisim presionin apo si të adresojmë ato analiza ose ato të dalura të emisioneve të ndryshme ose të punës sonë gazetareske në këtë rast, që të vijmë në një zgjidhje të problemeve, të paktën disa problemeve, jo të gjithave? Fatkeqësisht ne po përballemi në përgjithësi me një klasë të politikës e cila jo gjithmonë i merë për bazë shqetësimet e komunitetit, analizat, hulumtimet e shoqërisë civile, edhe ku vendimmarrja ma shumë është për çështje ad hoc, shkon në baza ad hoc për çështje caktume se sa e bazuar në hulumtime apo analiza apo edhe kërkesat vetë komunitetit. Madje kjo ka qenë edhe njëna prej vretjeve të raportit të Komisionit Evropian për Kosovën, ku thuhet se vendimmarrja apo politikat publike hartohen pa pas një bazë të analizave, edhe kjo mandej bjen në situatë ku realizohen projekte, po ndikimi aty në projekteve në komunitet apo në shoqëri nuk mund të jetë i matshëm. Kjo sfidë natyrisht është si për komunitetet jo shumic, ashtu edhe për komunitetin shumic, se si do ta gjejmë këtë formulë, unë po besoj duhet me punu bashkë, nuk duhet me u dorëzu, duhet me vazhdu presionin, derisa të binden vendimarësit se nevojat e komunitetit, nevojat e qytetarëve duhen me gjithë zbatim në politikat publike. Edhe një problematik tjetër është që me cilën përballemi si shoqëri në këtë rast është çështja e lajmeve të rreme, fake news. Si mund ta kuptojmë se një lajm është i rrem?
ose edhe këta që na ndjekin neve, si mund ta kuptojnë në Facebook ose në këto mediat, platforma sociale, lajmet janë të rreme, në çfarë baza duhen të koncentrohen? Po, natyrisht se kjo është një dukuri që është rrit viteve të fundit bashkë me rritjen e pranisë mediave online dhe sidomos rrjeteve sociale e se si mund të ushtrojmë vetën të mos bijem pre e lajmeve treme është edukimi mediatik. Jon disa elemente në cilat duhet me pas kujdes në mënyrë që informata që na plasohet me ditë a është e vërtet apo është e sajuar, dhe në këtë drejtim e thash është e rëndësishme me pas edukim mediatik, po në anën tjetër duhet kushtuar rëndësi edhe vetë si konsumues të informatës apo të lajmeve se cilat mediume i përcjellim. Është mirë me pas, do me thonë, referencë, kryesisht e mediat që janë serioze, që janë të dëshmume profesionalisht, në mënyrë që informata me umor prej atyne burimeve. A linë nevoja këtu edhe të rinjet, që ofshin të komiteteve, apo të normalisht majorancës të kenë si lëndë mësimore, ose të organizohen më shumë trajnime, apo edhe aktivitete me edukimin mediatik, që asë një i ri të mos bie pre e këtyve lemeve të sajuara? Po, është kjo tashmë përshirët që është një nevoj e kohës, bile në vendet përëndimore ka edhe nisma që kjo tjetë pjesë e kurikulës mësimore, edhe po besoj që edhe në vendin ton ka pasur aktivitete apo trajnime në drejtim të edukimit mediatik, por edhe unë jam i pajtimit që ka nevoj për më shumë aktivitete në këtë drejtim, në mënyrë që të rinjt të pajisen me mjete me të cilat do të mund t'i bënin ballë lajmeve treme, në mënyrë që mos merra pre e atyre lajmeve. Faleminderit shumë, ne gati jemi në fund, vetëm kisha dashur edhe një konkluzion për temën tonë. Po, ajo si që biseduam, Fatmir, është se ajo që ka mund të konkludojmë është se një shoqëri demokratike nuk mund të funksionoj pa ekzistimin e medjave të lira, të cilat duhet ta pasqyrojnë gjendjen reale dhe të cilat natyrisht se duhet të kenë një qasje kritike ndaj organeve të qeverisë. Gjithashtu mund të them se sot demokracia e një vendi mund të matet apo identifikohet me demokracinë mediale dhe me respektimin e lirisë së shprehjes. Faleminderit shumë. Kam një të hajë respektu në shumë namën e Amen Alan Peagora, marë emisija ko, këtë jam e në tretë ringa me Rajo Fisnik Mincea, ku asë të vjekë gjurnalisti, ku a kërda buti janë i koha ditore, gazeta koha ditore. Tretë ringa me tema e medjengo roli, këtë jam e në kamuqinape, ka jasë u vakjer gjamo leja te Irana, te Riqibarë një Romani Qip, taj te Servirina Amare Komiteteske. Vuderi o mothagi o mahat një pe, ose më një pe, ka jo medje, manglabe të oven meste vajtë romale, lengo putikeri pe, manglabe te ove lik dik falin, ka a njek republika, vaj a njek tan, o amalipe stov demokratizimo. Oven sa stesu sinja mencar, sar moderatori akala misijako si maj me u fatmi mnekshe, taj ani teknik unirik si tovo gjynet kalu.